që në pjesën e parë të programit ne do të jemi shumë të ëmbël, sepse do të flasim për ëmbëlsirat, po në mënyrë të veçantë me një vajzë simpatike që ka një pasion të madh për to, në ndryshim nga vajzat e moshës së saj, bashkëmoshatarët, kohën e lirë nuk e kalon duke u argëtuar me mikeshat në kafe apo duke ushtruar në një lloj sporti, por Kristi e kalon duke gatuar, dhe duke gatuar ëmbëlsira. Përshëndetje, mirë se ke ardhur Kristi Janko, kënaqësi të kemi ndita ime. Kënaqësi ime. Si e ti? Shumë mirë. Ne ke zbukuruar studion sot, na ke sjellë ëmbëlsira. Shohim dy pjata. Jo, nga pak gjatë. Janë mirë, janë mirë. Jam mjaftueshëm besoj. Po, ata që janë në dietë nuk i lejohet që ti konsumojnë këto lloj ëmbëlsirash apo jo? Është vërtet? Jo, nuk është vërtet. Okay, nuk është vërtet. Po, sepse kam zgjedhur pikërisht dy ëmbëlsira, të cilat janë të thjeshta, të lehta dhe që konsumohen dhe nga persona të cilët janë në dietë. Shikon, kam menduar edhe për mua. Do të kisha bërë një marrëveshje paraprake që mos ta kishe thënë. Kris, si ka lindur pasioni yt për kuzhinën? A ke të trashëguar kur e zbulove që vërtet mund të ishe e aftë në këtë zhanër, në këtë fush? Besoj se e kam të trashëguar, mund ta them, pasi dhe familja ime dhe gjyshja atyre me radhë jemi të pasionuar mbas gatimit, ushqimit. Unë në mënyrë të veçantë mbas ëmbëlsirave, ka filluar në moshë të hershme, kam kuptuar diku nga mosha 12-13 vjeç që më pëlqen të gatuaj, do të thënë të filloj vetë të gatuaj pa ndihmën e mamit apo të motrave dhe që atëherë nuk kam hequr dorë. Po ti vetë konsumon të ëmbëlsirat apo thjesht duke i përgatitur edhe vetë? Unë jam e para që i konsumoj. I konsumoj. Unë jam e para që i konsumoj dhe me di pres atë momentin. Është çuditshme që konsumon ëmbëlsira? Sepse aroma e tyre është e rëndë. Është vërtet në fakt. Dhe ndoshta mund të të veli gjatë kohës që ti përgatit. E kuzhinierëve, do të thënë, kur gatuajnë ngopen nga aroma, siç quhet, por me mua nuk ndodh. Jo, nuk e besoj këtë gjë, po të ngopesh vetëm nga aroma, nuk ishin ashtu të shëmtosh ti atë. Ndoshta edhe na që i provoj shpesh. Sa herë në javë gatuan ëmbëlsira dhe ku? Jo, nuk kam. Vetëm në shtëpi, ka në një vend tjetër. Po, domethënë edhe aktivitetin tim, po ta quajmë kështu, e zotëroj në shtëpi, nuk kam një numër të caktuar sa herë gatuaj, gatuaj kur kam kohë, gatuaj kur më ha diçka ëmbël, gatuaj kur kam dëshirë. Po, prindrit nuk e kanë probleme që ti mund të shpenzosh shumë sepse secila prej këtyre ëmbëlsirave mund të ketë ato produktet e veta specifike. Po. Nuk e marrin konsiderat këtë fakt, është i papërfillshëm për ta. Po, nuk gatuar për veten, kështu që. Mirë, çfarë kanë ndryshe ëmbëlsirat që bën ti nga ëmbëlsirat që mund të bëj dikush tjetër? Sipas asaj që ti ke provuar në vende të tjera ëmbëlsira. Nuk e di, domethënë këtë duhet ta thon personat e tjerë të cilët provojnë ëmbëlsirën time. Je kurioze të provosh ëmbëlsirat e tjerëve? Po, normal, normal. Unë jam shumë kurioze, domethënë të provoj, të kuptoj, të shijoj, të provoj ato aftësitë e mia. Shpik të recetat Kristi apo i merr të gatshme? Mund të them që të shpik nga zero për të krijuar një ëmbëlsirë nuk kam arritur, por marr bazën dhe modifikimin pastaj e bëj sipas shijeve të mia. Normalisht çdo njeri eksperimenton. Ku e kam bazën ëmbëlsirat? Tek tradita shqiptare apo jo. Tek kuzhina europiane? Tek europiane, do thoja. Europiane. Europiane dhe më tej. Ideja është domethënë që nuk jam kufizuar vetëm tek shqiptarja, dhe pse kam edhe receta shqiptare tradicionale, të cilat janë të huajt janë shumë të interesuar të dim për këtë. Po ke menduar ndonjëherë për të bërë një shkollë për këtë profesion apo thjesht i beson aftësive që ke? Ndoshta shkolla do të prishte punë, po që se do të studioje për të bërë kuzhinjera ëmbëlsira ashtu pas e qerës. Shkolla asnjëherë nuk prish punë. Jo, se ti ke fantazinë tënde për diçka, u mendoj që duke marr ato shkolla të stërvit, të skalit më tepër se sa. Të skalit shkolla, po shkolla vetë thotë shumë që kjo do ka sheqer, ndërkohë ti me aq sa jetë sheqer vetë ndoshta e bën më të mirë se sa mund të. Po, ajo është pjesë pastaj individualitetit, por nuk e kam menduar që ta vazhdoj karrierën time në shkollën e gatimit. Ato informacionet bazike edhe pastaj si çdo artiste tjetër, sepse kuzhina kemi thënë që është art, mund të kesh hapësira të lira për të eksperimentuar edhe për të bërë çfarë të duash. Por ti s'ke menduar ti është kjo pjesë e gatimit në shkollë. Shkollën nuk e ke menduar ta kesh për këtë pjesë. Mi jo. Është akoma shpejt, është vetëm 17 vjeç Kristi. Po ndi, rem në përbërje çfarë kanë përgjithsisht këto ëmbëlsira? Janë të ndryshme. Janë të rënda, kanë sherbet. Jo, nuk e di pse nuk jam një
seanse në fojza e shërbetit. Por varion, normalisht, sepse unë nuk është se jam e fokusuar vetëm në një rrymë të ëmbëlsirave. Unë eksperimentoj, provoj, janë të rënda, të leta, të shpejta, duan kohë. Më thënë, varion. Një ëmbëlsirë sa kohë do që të përgatitet apo varet nga ëmbëlsira? Jo, varet, normalisht varet nga ëmbëlsira. Mund të doj nga 20 minuta deri në një orë, dy ditë. Dy ditë në kuptimin që duhet ta lëm si tipi tiramisus, që duhet lënë 24 orë që ajo të ketë shijim të mirë. E qartë, e kuptova mirë. Çfarë është kjo pjata që është më e madhe se sa tjetra? Si quhet ëmbëlsira? Unë shoh që është asper katër me sheqer pluhur, mos gabohem, edhe me kanell. Po, si ka kanell, që ka kanell. Është apple charlotka ose charlotte kmolle. Është shumë e thjeshtë, shumë interesante dhe është një ndër ëmbëlsirat e mia të preferuara. Sepse mund të hash pa fundësirë dhe nuk është se nuk ngopesh, nuk velesh jo, po sepse 90% e saj është vetëm ollë. Do të thënë ka vetëm një brumë shumë të lehtë i cili bën lidhjen dhe kjo është arsyeja edhe pse është shumë dietike, nëse mund të. Mirë, ne kemi edhe fotot që janë në moment duke u përgatitur. Ke dëshirë mirë na shpjegoje pak se çfarë. Po, në këtë foto jam duke qëruar mollët, pasi kjo është edhe teknike e gatimit në sajtin tim, që un çdo recetë përshkruaj në gjuhën angleze dhe shqipe dhe gjithashtu dhe me foto që çdo lexuesi imi të mos has probleme. Mirë, pasi kemi prerë mollën për gjysmë tashmë duke prerë kubik. Po, kubik, normalisht varet masia nga preferenca, por... Êshtë parë kurë, kemi qëruar lëkurën. Tani? Tani, kjo është pjesa ku lyej tepsin me gjalb dhe miell, që të mos në gjisë. Pasi, kur mbaron në bëlsira, unë e kthej për në bys dhe ajo bje. Dekord. Këtu, ka edhe me miell, po, me spërgatë. Këtu e kemë mësuar që duhet a lyesh me një gjalb dhe me miell që mos në gjisë, ja. Një këto janë gjëra që dihen nga të tërë, që merren me gatimin. E ka marrë dorën, Kristi? Që merren me gatimin. Që merren me gatimin. Po, shojmë të psim? Po, në më pas është pjesa e brumit, është rrahja e vezëve dhe sheqerit. Ky sheqeri? Po. Sa duhet? 200 gram sheqeri dhe 3 kokra të mëdhaja veze. E verta, e bardha, e plot veza? E plot, e plot. Nuk ndahet. Po, vanilje. Mund të përdorim ekstrakt, bim, kristal, nuk ka problem. Varet se çfarë kemi në shtëpi në moment. Më pas hidhet mielli. Pra, dhe brumi, sheqer, vez, miell. Miell dhe vanilje. Po. Në më pas brumi spërkatet sipër. E hidhet tek tigani, ku kemi? Hidhet në tepsin mbi mollët dhe me lup bëjmë vetëm vetëm hapim, krijojmë disa hapësira, po. Me miell dhe me gjarë. Po, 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 krijojmë disa hapësira që brumi të depërtoj disi, por jo ta përzijejmë. Sepse gjatë kohës së pjekjes brumi i depërton vetë në mollë dhe bën atë linjë. Ja, ai duhet të jetë sekreti besoj. Për sa kohë duhet piqet dhe në çfarë temperature? Në 176 gradë Celsius dhe nuk ka një kohë, varet nga llojet e furrave. Një faqe. Po, kur të gatuhet plotësisht, themi ne, në momentin që ti vendos një kuin dhëmbësh apo një spageti dhe del e pastër, atëherë e kupton që është bërë. Mollët janë zbutur ndërkohë nga pjekja? Po, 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 normalisht. Ne kemi qenë edhe me brumin. Ma dhe shumë interesante sepse ngjan dhe në shije me ftojnë, sepse janë mollë të ahta dhe përdoren mollë të ahta e shile, po. Sa qeft. Edhe spërkatën sipër me kanellë. Me kanellë dhe sheqer pluhur, është ai kombinimi perfekt i mollës me kanellën. Është shumë interesante mënyra e përgatitjes, po besoj edhe shumë e shijshme. Po, edhe shumë e thjeshtë. Ka rëndësi më tepër shija e ëmbëlsirës, Krista, apo mënyra se ti e servir në pjatën përfundimtare? Të dyja. Domethënë të dyja ndihmojnë njëra tjetrën, janë reciproke. Në momentin që bën një ëmbëlsirë shumë të mirë, po nuk është ajo paraqitja e duhur, atëherë lë për të dëshiruar edhe e kundërta. Ja, atëherë duhet të mbushësh mendjen njerëzve që haj, provoje, sigurisht e bukur ajo, s'ka nevojë ti thuash që provoje, se provojmë vetë. Po pse ka këtë problem, sepse tani kam besim në miqtë tu, njerëzit e afër. Po unë jam edhe pak manjakë në thonjza që dua ta paraqes mirë. Po që të bezdisin kështu, na gatuajnë ndonjë gjë, në bëkë që s'kemi provuar ëmbëlsira. Pjesë surprizave të tua mund të jenë ëmbëlsira, për shembull mund të përgatisësh në një ditë lindje, një tortë apo diçka. Po. Më pëlqen. Më duket, do të them nga ana ime, unë e kam shumë të thjesht të gjej shijen dhe të krijoj diçka për një rast, sesa të blej ndoshta edhe një dhuratë, duke ditur që dhurata do të njohësh më tepër tipin e personit. Mirë, kemi seruar ëmbëlsirën e parë që kemi këtu, sjarrojmë edhe të dytën sepse për fat të Erionit të ishin të dyja dietike. Po jo, ai ishte vetëm me mollë, ishte baza e kësaj. Po, ishte lejohet të mos sa të duash më. Sigurisht. Edhe mjekët e këshillojnë mollën. E dyta, këto biskotat e lezetshme këtu?
Po, janë biskota me tërshër dhe në rastin tim me bajame dhe lajthi. A, janë të përshtatshme për mëngjesin? Po, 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 po. Janë të përshtatshme në çdo vakt, madje, se shija është shumë e lehtë, do me thënë konsumohet si një... Madje, ndo njëra për njëra biskotave mund tjetë edhe një vakt i plot i ndërmjetëm. Po, pasi unë preferoj të kemë biskota të mëdhaje. Kështu që po, me një biskot të jetë një vakt. Mirë, i shohim tani në foto edhe të gjithë përbërësit. Një vakt me një nga këto biskota? Nuk shumë pak. E pa mirë për të dy. Mirë, dy lejo. Mos ishin dietike, mos. Po, tre janë përbërësit. Me sero pak të lutem përbërësit. Çfarë duhet për përgatitur për këtë tërshërës? Përbërësit atër duhet miell, vezë, sheqer kaf. Sheqeri kaf është i gjendet lehtë në supermarket, nuk është problem. Duhet vanilje, duhet fryrës ëmbëlsirash, kanell, pak krip. Dhe këto janë problem. Edhe gjalp normalisht, gjalp i ëmbël. Është një thë një... Kam dëgjuar shpesh që e përdojnë në disa lloje ëmbëlsira që jedhin pa krip. Po, jo, çdo ëmbëlsirë ka do pa krip. Sepse kripa sjell në pa shijen, ashtu si edhe tek këtë kriprat përdoret sheqer. Mirë, një maj luge, jo më tepër. Po, po, normalisht, normalisht. Mirë, s'mos na... Po, atëherë rrahim sheqerin kafë dhe gjalpin e zbutur apo margarinën, duhet të mos jetë tek kripur. Dhe më pas shtojmë një nga një vezët dhe vaniljen. Vanilje normalisht më pas mund ta përdorni si të dëshironi. Pastaj do t'i rrash me ato që. Po, po, mund ta bëni me dorë, nuk është e nevojshme që të keni këto pajisje të luksoze, sepse edhe çdo gjë bëhet me dorë, thirr do pak më shumë kohë. Më pas që e ka pasion nuk përtoj fare. Ja, mbahet trupi në formë, duhet me dorë mbahet. Po, mandje është edhe një mënyrë si të mbash trupin në formë. Shtojmë kripën, fryrësin e ëmbëlsirave, vanilin dhe kanellën dhe i përzgjejmë bashkë. Dhe është kombinimi shumë i lezetshëm i tërshërës dhe kanellës, dhe më pas përbërësi tjetër i cili mund të jetë lajthi apo bajam në rastin tonë, ar kokosi në rastin e fotove, apo rrush i thatë. Unë jam shumë kurioz, si u çove një ditë në mëngjes dhe thonë do bëjmë ëmbëlsira? Po. Çu ka qenë vërtet? Po, pse jo? Do të thënë, e kupton atë herën e parë kur vendose përpara se më vendoshta mund të ishte bërë kështu gjithë miell, mami thoshte po çfarë? Kam qenë vetëm në shtëpi, doja të eksperiment. Doja të eksperimentoja pa patur një njeri që të më ndihmonte, të thoshte tipa e bën gabim këtë. Ndoshta edhe nga frika që ndoshta po e bëja gabim. Ose eksperiencë parë doli mirë. Çfarë gatove? Çfarë mbështira? Gatova një kekt shumë të thjeshtë me kakao. Po që për mua ishte një revolucion në asaj kohë. Po sekret keku, ndonjëherë fryhet. Po për ndonjëherë gjetë si do. Ndonjëherë jo, edhe e humbet atë kuptimin. Po. Po është duhet kemi kujdes tek tek fryrësi e ëmbëlsirave, ta shtoni. Fryrësi e ëmbëlsirave, kjo harohet gjithmonë me sa duket. Po. Po edhe pjekja duhet të jetë veçantë. Normalisht, sepse varet nga gjithmonë varet nga ëmbëlsira. Ka ëmbëlsira që duan të mos hapet fura dhe të kontrollohet, sepse në momentin që kjo bëhet, ëmbëlsira bie. Domethënë nuk fryhet më. Ka ëmbëlsira të tjera që pastaj nuk e kanë problem. Kam qenë i vogël, më pëlqente shumë dhe mua të gatuaj ëmbëlsira dhe gjithmonë, jo, shikoja sepse mblidhej gjyshja me këto motrat e veta. Të pëlqente, po nuk gatuaja. Jo, rion atje se bënim kështu bombona, se si i bën ato bombonat vetë, sot sa të mira ishin ato. Mësove si përfundim? Si do i gjetë në duke që si mbaj mend, jo, si mbaj mend, po e kam parë se i bënë shumë me i brum madh pastaj prenin copa të vogla, domethënë që mira ato copat e vogla do i haja. Sa mirë ishte ato. Po, të ndodh që të konsumosh produkte kështu ende të pabëra? Po, e vendosin po, pak tu, pak atje. Po, normalisht sepse ajo është edhe provon shijen, e kupton, domethënë çfarë do më tepër. Provon shijen, një mënyrë justifikimi. Më trego pak për procedurën e pjekjes të këtyre biskotave me tërshër që kemi këtu. Po, i ndajmë në një letër furre, në një tepsi. I vendosim larg njëra tjetrës, pasi gjatë pjekjes apo hapen. Si bëjnë formën? Si mundet? Varet, sepse është një brum i butë dhe unë zakonisht përdor lugën e akullores dhe i a sugjeroj personave që gatuajnë ta kenë një të tillë, pasi për cupcakes, për biskotat, për brum të fort është zgjidhja perfekte. Nuk ka akullore. Dhe normalisht i bën biskotat të gjitha në një formë. Nuk i bën njërë më të madhe, njërë më të vogël. Dukun jam shumë kurioz të dija i kremi pas sinqerisht si bëhet. Është më mirë me vezë apo kur e bën me pana? Normalisht kur e bën vetë me vezë është shumë më i mirë. Pana është ajo zgjidhja dalja shpejt e situatës. Normalisht më pas varet me çfarë kombinon. Duhet të di. Nëse mund pëlqejnë gjithmonë ato torta që kanë kështu me shkum, por që kanë për vezë, jo kur e bën me pana, si marr një shije me ato kështu. Çfarë të pëlqen ty pana? Jo, më pëlqen, po më pëlqen tek gjërat e kripura, tek ëmbëlsira, dhe duam më mirë kështu me. Kristi, pse ke vendosur ti që ti zbulosh sekretet e ëmbëlsirave tua në një faqe të veçantë, ku të gjitha anvisat, ato që e kanë pasion, gatimin, mundet aty
t'i shohin edhe t'i përgatisin në shtëpitë tyre. Në fakt kur kam qenë vogël kam qenë shumë egoiste, sepse doja ta nuk e tregoja, do ku bëja ndonjë gjë, do thoshin, "Ua sa e mirë ma jep jo," thoja, nuk e kisha ta mbaja për vete. Por më pas zbulova dhe gjatë kërkimit të recetave të tjera, duke provuar vetë, normalisht shumë herë nuk më dilin ashtu siç ishin në foto, në fotot perfekte. Dhe vendosa që pse të lodhemi kaq shumë kur tregon vetëm një foto perfekte dhe asnjë nuk arrin dot ta bëj atë. Dhe më pas vendosa edhe procedurën që të fotografohet çdo hap. Që lexues seri me përkatë aty poshtë fotografisë. Dhe normalisht çdo lexues ta shikojë se si ajo duket, sepse shikimi është gjëja numër 1. Sepse në momentin kur ti e shikon atë ëmbëlsirën e bukur të dekoruar, mund edhe të thuash, mund edhe të thuash nuk e bëj dot, por që është shumë e thjeshtë. Cilat janë ato ëmbëlsira që sugjeron për raste festash? Ne në Shqipëri kemi shumë festa. Varet nga festa normalisht, varet nga. Shumë për vit të ri çfarë gatove ti? Jam kurioze. Për vit të ri gatova përveç baklavas që bëm një të vogël, po e bë, nuk e bëra unë, e bëri mamaja ime, por që e bëjmë vetë, nuk preferojmë ta blejmë. Tradicionale dhe... mamit. Këto të veçantat i mam për si për vetë, okay. Po, dhe bëm dhe cheesecake. Më thënë, cheesecake është një ëmbëlsirë, është kek djathi i përkthyer në Shqip, por që nuk është djath, pikërisht sepse njerëzit çuditen kur e dëgjojnë këtë, djathi i përkthyer në Shqip është një përbërës i cili përdoret për ëmbëlsira. Dhe është si është? Një... E gjejmë ne? Djath quhet dhe mascarpone, që i cilën e përdorin në tiramisu. Djathër dhe Philadelphia. Po, që nuk kanë shumë krypë. Nuk keni pse trembeni, është ëmbël. Dhe është një ëmbëlsir e rëndë, normalisht, por që është shumë e mirë, është e preferuara ime. Por të mishë nga drego pak të luta, me që është e preferuara jote edhe tua me qeftë. Po, atëherë ka Philadelphia ose djath krem të zbutur, ka qumësht të kondensuar, lule shtrydhe në rastin tim se unë preferoj të bërë me lule shtrydhe, dhe limon dhe pak gelatin. Kjo është pjesa e mbushjes, kemi biskota të thërmuara dhe pak gjalp i tretur për pjesën e bazës. Kjo është versioni pjesës e bazës kur e bëjmë biskota, e lëmë në frigorifer mbasi e krijojmë bazën të mpikse dhe më pas gjithë përbërësit i rrahim së bashku të mbushjes, i vendosim në tepsin ku do e servirim dhe e lëmë në frigorifer për 4-5 orë. Edhe kaq, është e përfunduar. Edhe ju bëftë mirë. Të ndodhë që të bësh rëmuja në shtëpi për shumë bullë teksa ti gatuan? Fakti që unë e publikoj e fotografoj çdo recetë të re, më bën që të përdor shumë tasa, do shumë hapësirë, duhet çdo tasë i ri për një hap dhe... Dhe ko, e fotografon vetë? Jo, më mirë se harron ndonjë herë duke gatuar e jetat aparatin. Jo, ka raste kur e fotografoj vetë sepse nuk kam njerëj në shtëpi, është pak e sikletshme në fakt, sepse do të mbash aparatin në një dorë të rrahësh. Po, por zakonisht janë motrat ato fotografet e mia. Dhe ato motrat nuk është kanë shumë dorë te gatimi motrat, nuk ju jepet. Janë më mirë për fotografët. Jo, do të thënë varet, jo ai sa unë, do thoja. Okej. Jo, ajsa ty, por derisa ti ke filluar që tash përfaqesh punën tënde, të ndashe me të tjerët, absolutisht. Një ëmbëlsirë të doja unë që do ishte shumë e përshtatshme, meqense po na afrohet edhe festa e 8 Marsit. Jo, pastaj do ta pyes për këtë personalizuar. Po na afrohet festa e 8 Marsit, çfarë do ishte një dhuratë shumë e bukur për mamin, për ato vajzat që kanë qeftë të dhurojnë një ëmbëlsirë. Gjithmonë varet nga njeriu. Këtë duhet ta cilësoj, sepse varet nga shjeti njeriut për të bërë atë dhuratën perfekte, sepse sa do e lehtë duket në pamjet e jashtme të bërit gatim një dhuratë, aq dhe e vështirë është. Sepse është një lloj që duhet të përshtatës shijen njeriut për ta gatuar. Normalisht, në qofë se mamaja është në dietë, bën një ëmbëlsirë dietike, një ëmbëlsirë që nuk është problem ta konsumoj, po në fakt e bo shalotka është zgjidhja perfekte për çdo rast, do thoja unë. Ose disha mund të ishte bukur që unë po mendoj. Se t'ja bëje në pjatë, me disa në biskota si këto, po t'ishtë një pak më të verda, t'ja bëje shu si buqet lule mimoze, t'ishtë shumë bukur. Më pas ajo, më pas vjen pjesa e dekorimit, që është shumë rëndësishme nga ana tjetër. Që duhet konsultohesh në herë dhe me Erionin, se. Po, normalisht. Që nuk e dire, do t'vinë në ndim. Mirkrist, të ndodhë që të realizosh në mbëlsira dhe ato të jenë të personalizuar, ka të thotë që ti e përgatit me shumë dashuri për mamam, për motrën tënde, për një person, për një mikesh, dhe të vendosësh pikërisht emrin me pak fjalë, çfarë mbulsie do t'i shkonte Lorit, bëj një kështu të shpejt një recetë tani për momentin, çfarë mund
edhe dhe pa krip, ha, se nuk është dhe piper dhe ishte me. Lurë dhe përqen të shumë me për Charlotte-kën, sepse gjithë njerëzit e pëlqejnë dhe prandaj e kam sjell këtu sot, por për faktin që të krijoj një ëmbëlsir me një emër për ta personalizuar ende nuk akoma. Sepse do kohë, normalisht do të do përbërës, ajo është se ti duhet të zbulosh karakterin e aty personit, të dish se si ai është, ta bësh dhe me krijimin e ëmbëlsirës nga zero ta bësh vetë. Çu ëmbëlsira me piper me krip ka? Se mund të ishte shumë perfekte për shkak të vi emrin Lori. Po gjetën një kështu domethënë që të vinë në mendje. Edhe limon pos. Edhe pak limon pos. Edhe quhet ëmbëlsirë pastaj me këtë përzierje gjëra të smund. Unë i dash ndihmat e mia, pastaj përzihet i bën vetë. Në rregull. Dhe kështu që ta kem parasysh. Kristi, japim një mesazh të fundit për të gjithë ata që e kanë pasion gatimin, por që nuk tentojnë, nuk guxojnë. I duket kështu, ja skeptik në fakt. Do është ajo, ndoshta dhe nga fotot që shikojnë që si dalin aq mirë mund të ndryshojnë. Po, në fakt është shumë e vërtetë sepse edhe unë ashtu kam nisur. Sepse edhe unë dhe unë kam dështuar në thonjza shumë herë në gatim, sepse çdo njeriu i ndodh. Dhe ishte kjo arsyeja pse unë vendosa pikërisht, dhe kjo ishte dhe kjo ishte arsyeja pse unë vendosa të hap një sajt, të hap një faqe ku unë të tregoj hap pas hapi, domethënë që ti mund ta arrish. Dhe ky është mesazhi që unë jap për herë, që është shumë e thjeshtë, thjesht shko në kuzhinë, në rastin tim ndi sajtin tim me fotot, nëse nuk ke një njerëz, dhe mëson, sepse për herë hapi i rëndësishëm i gatimit është ta provosh. Asgjë nuk është pamundur. Sajti vajza e ëmbëlsirave ka emrin apo jo? Si? Sajti vajza e ëmbëlsirave ka emrin? Jo. Kështu vjen emri se kështu më duket. Edhe ju faleminderit shumë që ishe me ne në zhyrin e programit. Ishte kënaqësi dhe mirat që të na propozosh ëmbëlsira të tjera, të mira, të shijshme. Faleminderit. Miq dashur, kalojmë tani në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.